Miftinia Shkodër ka organizuar pas ditën e së premtes një tribun fetar në oborrin e xhamisë së Bubeker. Tema ishte sfida dhe arritjet e muslimanëve shqiptar në Perëndim. Për miftin e Shkodrës Imam Muhammed Sytari, ky Islam do të vazhdojë të na drejtojë drejt edukimit të rinisë dhe shoqërisë tonë. A nuk është një shenjë e madhe sot të kohën e sfidave, kur taborrat e islamofobëve e të ngjashëm ju shurdhojnë çdo ditë duke bërë thirrjen e ati që nuk është idejnë për të përmendur emri i tij në këtë tokë të begat, si për me dashur me e largu brezin e ri nga kjo fe e madhnushme Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po ai diell që është ndrit atje, a mundet me umyll dot dhe me u frenu me përpjekjet dështake, të dështuara të kujtdo qoftë në botë? Nuk mundet të dashurit e mi. Ai do të ndriçojë sa të jetë jeta. Sikurse ky Islam i pastër me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala në nëzori nga erësirat e prapambetjes drejt dritës e udhëzimit, do të vazhdoj të na marë për dore, të na frymëzoj dhe të na drejtoj drejt edukimit të fëmijëve tanë, të rinison, të shoqnisë tonë. Allahu subhanahu wa ta'ala në përmjet shemullit të këtyre burrave të urtë të mirë, po na thot të vazhdojnë në këtë rrugë, sepse ju kam zgjedhur për të përcjellë fjalën time dhe për ta përhap atë ndër popujt e tjerë. Tëftuar ishën dhe kretari Federatës Musliman në Zvicën Lindore dhe kretari KMSH në Arizona të Shëbas. Ne jemi një popull shqiptar, sidomos në Zvicër, të cilën në vit parë, ose deri më tani, ose deri për para 10 viteve, kanë gëzuar autoritetin më të lartë që mund të ketë ndonjë komunitet migrues atje, për shkak të sinqeritetit të punës të cilët e kanë kryer gjishrat dhe etërat tanë, dhe për të cilën edhe në qofse nuk kanë ditur të shprehen mirë në gjuhën gjermane, prapë se prapë punën e tyre e kanë shprehur në më bukur se sa puna e gjermanëve. Dhe kjo na ka mbajtur gjallë deri më tani, dhe përmes kësaj situatës unë thirrit njëjtën kohë edhe të tjerët të cilët ndoshta na dëgjojnë, që të vazhdojmë në cilësinë tonë dhe të vazhdojmë në mirësinë tonë. Prej sfidave të cilat hasim në komunitetet myslimane, sidomos ato shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është fakti i gjeneratave, të cilat kemi disa gjenerata të cilat kanë ardhur në kohë të komunizmit. Dhe jo bot kuptimi i tyre i plot i islamit sjell pasoja të mëdha të këtërit të cilet kanë dëshirë praktikimin e islamit, duke i tërhequr ata sa ma shumë drejt tyne, mënohen me mënyrat nërshme që t'ja bajnë sa ma të urryer dhe t'i largojnë sa ma lërk islamit. Po kemi gjithashtu edhe nga disa individ të cilet janë nga generata atyne që kanë ikë në fillim të viteve 19, që nuk e kanë pas mundësin për me mësu ose një kulturë të gjan të mjaftueshme rreth islamit. Dhe si pasoj dhe një herë kur e shohin dikën duke u fal, nëse është djali i tyre, nipi i tyre, kushëri i tyre, shoku i tyre, e shikojnë atë si diçka negative dhe mundohen me mënyra të ndryshme që ta ndalojnë ose t'ja bajnë të shëmtuar. Në këtë takim ishte i ftuar dhe Hafizi Egzon Ibrahimi, që këndoi disa lehi për të pranishmit.